është një moment me shumë tema diskutimi në politikën shqiptarë, për fillimisht do dhe të anisja me vizitën në shtetet e bashkuarat e Amerikës, beso e ishën vizita të rëndësishme dhe që kanë pasur një, një konkluzion në fund të ditës. Po, vizita shkoj shumë mirë mm -hmm. dhe takimet e arritën qëllimit tyre besoj, Me rëndësishme ishte samiti për demokraci, ku Shqipëria është një nga vëndet eftuara, është një iniciative e presidentit Biden, që mbletë bashkë 100 uh, krerë shtetës, lideri institucionës, apo në tarë qëshërisë civile dhe gazetarë. Ky është e një takim i grupit të uh, punës. Në samitin e parë, mori pjesë kërë Rama, ku da disa mesajë dhe uh, mori disa angazhime për Shqipërinë, dhe në samitin e dytë, që do jetë uh, do zhvillohet në Washington dhe do jetë fizik, se i pari shtë online, pa tjetër do marë sërish pjesë kërë ministri. Pa të rastin të takoja zëvënd sekretaren, nën sekretaren e shtetit për mbrojtjen civile demokracin dhe drejtate njeriut, mm -hmm. që është edhe temi organizatorja kryesore e samitit dhe e grupeve të punës. Më pas vizita në Kongres dhe në Senat, ku tem kryesore pa tjetër për te i temave tjere, ishte dhe sulmi masiv kibernetik mbi Shqiprin nga Republika Islamike e Iranit. Kishte një ndjeshmëri uh, të lartë dhe një një të thellë të problemit dhe patëm gjetëm bështetjen uh, e ka hershme, le temi po, edhe aktualet të, të gjithë partnerve tanë aty, përsa i përket që ndrushmëris që ka patur Shqipëria si një aleat besnik në NATO dhe nevojën që tani lindë për fortifikimin mm -hmm. e a, sistemeve tona për të përbaluar sulme të tila. A, një vlerësim për Shqiprin edhe nga ekspertiza e partnerve tanë që ka punuar, partnerve të inteligencës, të shtetë bashkurat Amerikës, por edhe kompanive si Microsoft apo pa. Jones Group, mbi reagimin e shpejt të Shqipërisë, të sistemeve tona që merën me revolucionin digital, përsa i përket këthimit të shërbimeve, sulmi ka qënë masiv, mund krasohet me një dhe me agresion ushtarak në botën digitale dhe që limi final ka qënë pikërish duke të gjitha të dënave dhe ndalimi apo sakatimi të gjitha shërbimeve qeveritare dhe shtetrore, kësaj nuk ja kanë mbritur, ama pa tjetër linë nevoja që si me mbështetje ekspertizë, po dhe financiare, pa? Shqipëria të fortifikoj rritet e sajnë.